Jam në parajsë, 1100 metra mbi nivelin e detit, 360 gradë, pamje e të gjithë Shqipërisë, nga mali i Gramshit, mbi biofarmën, pamja është spektakolare, do t'ju bind që është nga gjërat më të bukura që mund të shihni. Shikoni, përballë është liqeni i Banjës. Vijnë të gjithë malet rreth e rrotull, mali i Tomorrit i zhytur në re, pjesa e maleve që të lidh me Moglicën dhe me zonën e Korçës, pjesa e Gramshit në thellësi, liqeni i Dushkut, nën atë malin përballë, në këtë drejtim Pogradeci, ky është dhe mali i Komjanit, Pogradeci, në këtë drejtim është Librazhdi, vijojmë sërisht, këtu është Tirana, vijmë sërish në zonën e Elbasanit, Cërrikut, Banja sërish. Jam në pikën 360 gradë të malit të maleve të Gramshit, pikë sikur ta ngulësh në zemër të Shqipërisë për të parë rreth e rrotull një nga pamjet më të bukura që mund të gjeni. Parajsë e vërtetë. Shihni vetëm pyjet me pisha, sa spektakolare që janë dhe pamjet e maleve. Thashë, nga parajsa.